Kancelarja Gjermane Angela Merkel në intervista dhënë për televizionin ZDF ka deklaruar se nuk mund të japin azil kujdo që beson se këtu ka një shans për punësim. Kancelarja ka përsëritur edhe njëherë se askush nuk mund të krijojë shpresa të kota, pasi do të ndihmojnë vetëm ata që kanë nevojë më shumë. Kancelarja i bëri thirrje Europës për një zgjidhje të përbashkët dhe europiane. Sipas saj, çështja e azilantëve është sfida tjetër e madhe për Europën, pas shpëtimit të Greqisë nga falimentimi. Ajo shtoi se vendet e Europës duhet të bien dakord në një klasifikim të përbashkët të vendeve të sigurta të origjinës. Merkel dënoi gjithashtu sulmet e kohëve të fundit ndaj kampeve të azil kërkuesve, duke i cilësuar si të padenja për vendin. Sipas saj, çdo person i cili vjen në Gjermani duhet të trajtohet sipas të gjitha të drejtave të njeriut. Kancelarja mbylli intervistën duke thënë se shumë shpejt do të vizitojë një kamp refugjatësh, por për momentin më e rëndësishme është rregullimi i problemeve aktuale.